diku shërbente për të grumbulluar të mbjellat e fshatarve, kurse tash po përdoret si vend strehim nga emigrantët nga shtetet e lindjes. Ky është objekti i kombinatit bujqësor në fshatin Shurdhan të komunës së Gjilanit, që gjendet në kufirin me Maqedoninë dhe me Serbinë. Objekti ndodhet në afërsi të shkollës fillore Bajram Curri. Drejtori i kësaj shkolle, Qemaj Ramadani, thot se kam par grupe të organizuara të refugjatve. Për neve ka qenë rrezik, sepse sa herë kemi ardhur në detyrë, në punë, ka ndodhur që edhe punëtorët ndihmës teknik, po edhe ne si drejtor, si personel i shkollës, po edhe nxënësat edhe bashkëfshatarët këtu, e kanë vrejt praninë e tyre, edhe kemi njoftue policinë, organat gjetës e tjera, ata kanë ardhur, kemi bashkëpunim të madh me ta, edhe si duket pas disa orëve i kanë zonë disa emigrantë ilegal që kanë hyrë në kufi. Për shkak që kjo pjesë këtu është pjesë kufitare, edhe gjithmonë paraqitet rreziku që me hije ilegalisht. Kurse policia e Kosovës përmes një emaili i ka thënë Tribuna Channel se në bazë të kompetencave ligjore që ka, është duke kryer me përgjithësi detyrat dhe veçanërisht në atë rajon, policia monitoron dhe patrollon 24 orë. Në të kaluarën janë raportuar kalime ilegale nga pjesa e Maqedonisë, ku policia Kosovës personat e ndaluar i ka dërguar para gjykatës me procedurë të përshpejtuar. Po ashtu, janë bërë edhe riverifikime në rajonin konkret dhe ka rezultuar se nuk ka persona ilegal që qëndrojnë në ndonjë objekt të caktuar. Banor të fshati që nuk kanë dashur të prononcohen para kamerës, i ka thënë Tribuna Channel se në një fshat të Kumanovës është një shtëpi ku së pari vendosen emigrantët dhe nga transportues ilegal sillën për në Kosovë, kurse dy ditë pas incidentit në lagjen e trimave në Kumanov, të ndodhur me 19 maj, në xhamin e kësaj lagje kishin qëndruar disa familje, të cilat thoshin se kishin destinacion vendet e perëndimit. Tribuna Channel ka biseduar me njëri prej emigrantëve, por ai nuk ka dashur të identifikohej. Jam refugjat nga Irani, për momentin jam në xhami. Jemi 4 familje që kemi ardhur nga Irani, është shprehur njëri prej emigrantëve të vendosur aty.